Shëndetje dhe mirë se ardhët në magazin informative 21 drejt për drejt. Gjatë orës vijuese ju sjellim lajmet kryesore të ditës nga vendi, rajoni dhe bota. Qeveria Kosovës i ka kërkuar menaxhmentit të Trepçës që të ulë shpenzimet dhe të rrisë së prodhimin dhe tha se është e përkushtuar që të përkrahë ndërmarrjen. Deklarimi i qeverisë erdhi pas disa javë të ndërprerjes së punës së minatorëve të Trepçës për shkak të mos pagesës së pagave të muaj qershor dhe mungesës së shujtave ditore. Përfaqësues të sindikatës së minatorëve thonë se greva nuk do të ndërpritet deri në realizimin e kërkesave të tyre. Po thuaj njëkohësisht me publikimin e qëndrimit të qeverisë së Kosovës që adresoi përmes një kumtese gjendjen në këtë ndërmarrje. Punëtorët e saj sërish takuan kryeshefin e Trepçës. Minatorët i thanë menaxhmentit se duan që të përmbushën kërkesat e tyre për pagën dhe fajsuan menaxhmentin e ndërmarrjes për bllokadën. Gjendja në Trepçë u rëndua në ditët e fundit, kur minatorët bën të ditur kërkesat e tyre pas disa takimeve me udhëheqjen e ndërmarrjes, e cila foli për planet e saj dhe kërkoi kthim në punë. Qeveria e Kosovës ndërkohë tha menaxhmentit përmes një komunikate se përkraja financiare varen nga plani dhe zotimi konkret se do të ulen shpenzime dhe do të nis prodhimi, por ajo nuk specifikoi nëse do të ndaj mjete shtesë për pagat. Qeveria e Kosovës pren nga ndërmarrja që të siguroj rritje të prodhimit të hyrave dhe ulje të shpenzimeve, si mënyrën e vetme për të arritur stabilizim të gjendjes operative dhe financiare të ndërmarrjes dhe kompenzim të rregull të punonjësve në mënyrë të qëndrueshme. Qeveria tha se i ka dhënë mbështetje Trepçës gjatë gjysmës së parë të këtij viti, por se ajo ka operuar me humbje si rezultati ngjecjeve në prodhim dhe të hyrave të pamjaftueshme. Ministria e Ekonomisë ka përkrahur ndërmarrjen me subvencione në vlerë prej 3.3 milion euro, që është për të shumës së planifikuar për të gjithë vitin. Megjithatë, këto mjete nuk u kanë mjaftuar për të siguruar mbulimin e shpenzimeve operative dhe pagave të punonjësve, që përbëjnë pjesën e konsiderueshme të shpenzimeve të ndërmarrjes. Reagimi i qeverisë nuk i përmbushi kërkesat e minatorëve. Ata sërish thanë se nuk do të dorëzohen deri në realizimin e tyre. Kryetari i sindikatës së minatorëve të Trepçës, Ibrahim Januzi, i tha Radio Televizionit 21 se përgjegjësit kryesor se pse minjera e Trepçës nuk ka prodhim të mjaftueshëm janë bordi dhe menaxhmenti i Trepçës, të emëruar pikërisht nga qeveria e Kosovës. Ai tha se minatorët nuk do të ndajnë falin grevën deri sa të realizohen pagat e tyre. Minatorë nuk e kanë qëllim të marrin hapa konkret kundrejt qeverisë apo ndonjë qëllimi tjetër mirë, por qëllimi minatorëve është vetëm realizimi i pagës. Prandaj kërkojmë që duhet, sepse pam një komunikat që po i mbon përgjec minatorët, e mirë po mendojmë kundër përgjigje ime është që përgjegjësit kryesor janë ata që i vendos qeveria për cilët ka legitimitetin e plotë, siç është bordi dhe menaxhmentet, e për te ata duhet kontrolloj të kërkoj llogaridhënie, sepse ata menaxhojnë me prodhimin të minatorëve, kurse minatori nuk ka fuqi ekzekutive apo nuk është përgjegjës për keq menaxhimin për të cilën e ka vërtetuar zyra kontore auditimit. Minatorët janë të palëkundur në kërkesën e tyre. Greva të minatorëve të Trepçës ka patur edhe në muajin prill dhe qershor të këtij viti. Në një situatë ngjashme, minatorët e Trepçës e kanë gjetur veten disa herë edhe gjatë vitit të kaluar. Në fund të muajit tetor të vitit 2023, për 10 ditë me radhë ata qëndruan në grevë brenda minierës pikërisht për shkak të mos realizimit të pagave dhe ankesave për kushtet e punës. Bashkimi Evropian ripërsëriti qëndrimin e tij se hapja e urës së hibrit është një çështje e dialogut të lehtësuar në Bruksel dhe bëri me dije se çfarë do vendimi për urën duhet të merret në kuadër të dialogut. Deklarimi i pasoi para lajmërimeve të institucioneve të Kosovës për hapjen e urës së hibrit bazuar në marrëveshjet e arritura në dialog. 29 i Bashkimit Evropian, Petër Stani, u përgjigj sërish kërkesave në Kosovë për hapjen e urës së hibrit, duke përquar porosin se vendimi mund të merret vetëm në kuadër të dialogut në Bruksel. Qëndrimi i Bashkimit Evropian u ripërsërit pas kërkesave të shtuara në Prishtinë për hapjen e shpejtë të urës së hibrit, që u nxit nga një vendim i kuvendit komunal të Mitrovicës së Veriut.
The reopening of the bridge is a dialogue issue. Rihapja urës është çështje e dialogut. Çfarë do vendimi për të hapur duhet të merret në dialog. Cilët do hapa që ndërmerren e që kanë ndikim tek njëra palë ose tjetra duhet të zgjidhen, diskutohen dhe merren me kornizën e dialogut të lehtësuar nga Bashkimi Evropian. Qëndrimi ynë i përgjithshëm është se marrëveshjet e arritura në kornizën e dialogut duhet të zbatohen. Ky është një obligim i kamotshëm për të dyja palët. Thirjeve të bëjes për rinegocim të çështjes së urës i u bashkuan ditë më parë edhe forcat paqëruajtëse të NATO-s, të cilat kanë kërkuar nga palët që të përmbahen nga veprimet e njanshme dhe të pakoordinuara dhe të kthehen në procesin e dialogut. Çështjen e urës dy javë më parë diskutoi edhe kryeministri Kurti me ambasadorët e vendeve të Quintit. Kurti tha se hapja e urës nuk është drejtuar kundër askujt. Lëvizja vetëvendosje e kryeministrit Kurti ndërkohë e ka përjashtuar mundësinë që në Bruksel të diskutohet një çështje e cila, sipas deputetit të kësaj partie, Arbë Rexhaj, është zgjidhur kohë më parë përmes dialogut. Rexhaj i tha ditë më parë radio televizionit 21 se ura do të hapet së shpejti. Por çështja, ta themi, e vlerësimit të institucionit sigurisë. Pra, nuk është çështje, ta themi, kohë, por çështje e vlerësimit të institucionit tona sigurisë. Mund të dodhë kur do, thash është qështje e vlerësimit të institucionet të nësikris. Aktualisht, karabinjerët italian të këforit kam pranit të përhershme mbi urën e ibrit dhe kryen patrullime në rrethin. Ura vëzhgohet edhe nga pjestaret e policisë Kosovës. Njës të qështjeve të sigurisë thonë se mos ngritja akt akuzës për udhëhecin e grupit që kreu sulmin terrorist në Banjsk, Milan Radojqic, nuk e cënon sigurin kombëtare. Ata thonë se prokuroria speciale mund të vonoj me vite deri në përpilimin e plot të një akt akuze për terrorizm. Deklaratat ata i bën në një dit pasi presidentja Osmani kritikoj prokurorin speciale për mos ngritja të akt akuzës, duke thonë se një gjë e tillë e cënon situatën e sigurisë në vend. Me njësit e qështjeve të sigurisë, Bedri Elezi dhe Avni Islami bisedoj gazdari Shkëllzen Lakna. Po, par nga aspekti sigurisë juridike, nuk qëndrën deklarata e Presidentës Republikës Kosovës për faktin se Prokuroria Speciale Kosovës ka një mandat ligjor dhe një afat në kodrë këti mandati ligjor për rëndet e veçanta lëndet si që është lëndet e apo rastet e terrorizmit. Dhe përkundrazi, nëse shpejtohet ky rast, mund të dëmtohet procesi apo mund të kemi edhe ndoshta çalime për të siguruar gjitha provat dhe materialet të cilat do të argumentojnë se kemi të bëjmë me një vepër terrorizmi. Në raste të tilla, prokuroria speciale ka një të drejtë 2 vite për të hetuar dhe holumtuar dhe pa ashtu ka të drejtë të kërkesës edhe për një vit shtesë në mënyrë që të sigurojë të gjitha provat e mundshme që të ketë një akt akuzë sa më të përmbushur e më pas me cilën akt akuzë mund të punojë edhe gjykata. Rastet e ndjeshme siç është sulmi terrorist nuk janë për të nxituar, por që duhet të punohen në atë mënyrë që gjykata të ketë të gjitha provat në dispozicion për të dhënë dënimin maksimal. Në të kundërtën, besoj që dëmtohet procesi i sigurisë juridike në këtë rast dhe nikosisht dëmtohet edhe siguria kombëtare për faktin se mund të na rrjedhin gjërat të cilat do të ishin të dobishme për të quar përpara pretendimet e institucionit Republikës Kosovës se Serbia është e përfshime në këtë rast. Në momentin kur neve kemi pas deklaratët të vetë presidentës, kryeministrit dhe antarëve tjerë të qeverisë Kosovës apo institucionit tjera të sigurisë se dyshohet që Serbia është e përfshire në këtë rast, atëherë duhet të sigurojmë prova dhe argumente me cilat gjykata më pas duhet punoj. Mos të harrojmë një fakt se ka pasur shumë raste në të kaluarën që të gjitha lëndët të cilat janë nxituar kanë munguar provat e nevojshme për të marrë më pas një epilog të duhur ai procese, sidomos rastet që kemë bëjmë me terrorizmin. Ka është një kërcim radiocis për Kosovën? Sigurisht që radiocis mbetet një kërcim serioz për Republikën e Kosovës, për shkak se i njëjti publikisht e ka pranuar veprën dhe është i lirë. Dhe se Kosova mund të themi duhet të marrë të gjitha veprimet e saje për të vepruar në të gjitha zonat ku Radojqic që mund të ushtrojë ndikimin e tij apo mund të organizojë aktivitete të ndryshme. Në asnjë rrethon shtetet nuk duhet të lëkundën nga pozicionimet, nga planet të tyre operative për të ofruar siguri, pavarësisht faktit se ndonjë kriminal apo superkriminale është i lirë dhe i njëjti mund të cënojë. Kosova ka kapacitet të saj profesionale të sigurisë, ka institucionet e saj të cilët në vazhdimësi bëjnë aktivitete për të ofruar siguri në gjitha dimensionet dhe në këtë rast unë besoj që
institucionet publike të Kosovës kanë kapacitet për të përballur me përpjekjet që eventualisht Radio Qeshi mund të ketë në drejtim të Kosovës, por në rast se i njëjti do të mbështetet nga Serbia apo Rusia zyrtare, siç ka pas deklarime të ndryshme, atëherë besojmë që neve jemi mjaft të mbrojtur bazuar në rezolutën 1244 të Kombeve të Bashkuara, me të cilën NATO ka një mandat për ofrimin e sigurisë apo ruajtjen e territorialitetit të Republikës së Kosovës, dhe se këtë mandat e zbaton përmes KFOR-it, një strukturë e cila është, mund të themi, struktura më e fuqishme aktualisht në botë sa i përket aspektit të sigurisë. Krerë të shtetit të Republikës së Kosovës në vazhdimësi dhe në kontinuitet në takimet me bashkësinë ndërkombëtare kanë theksuar dhe kanë paradajmëruar se Serbia mund të atakoj dhe të atakoj institucionet e sigurisë të Kosovës. Asnjëherë nuk duhet të neglizhohen këto deklarata, nga se në fakt Serbia është e gatshme në çdo moment 24 orë të veproj. Mirë po, Serbia në rastin konkret, pra në kohën e sotme, nuk besoj që do të ndërmarë një aventurë të tillë, për shkak se edhe pse dihet që mbrana territorit të Kosovës e institucionet e sigurisë të Kosovës e kanë për detyrë dhe është policia ajo e cila e para do të përballet me ata të cilët e shkelin rendin dhe ligjin. Tek reagusi i tretë të shkëfori, mirë po kjetë parasysh se me rezolutën 244 të Këshillit të Sigurimit dhe me marrëveshjen e Kumanovës, sovranitetin dhe integritetin territorial të Kosovës e ruan dhe garanton KFOR-i, i cila është derivat e Aleancës Vere Atlantike, pra secila tendencë e forca të rregullt ushtarake që të hyjnë në Kosovë konsiderohet sulmdalje Aleancës Vere Atlantike. Dhe avantazhi i institucionit të sigurisë është kjo, nga se grupe terroriste e paramilitare saksisht se nuk mund të kenë ndihmën nga jashtë. Prandaj, duke pasur parasysh 24 shtatorin e vitit kaluar, Banjskan, kur grupe terroriste e paraushtarake të dirigjuara nga Beogradi kishin për qëllim që qirojnë në thojza një pjesë të territorit, sun fiasko. Dhe 24 shtatori një përvoj dhe një përballave strukturat të sigurisë të Kosovës me terroristët të cilët ata pësuan fiasko. Prandaj, duke pasur parasysh këtë datë, e cila do të mbahet në mend, institucionet e sigurisë nga një kohë në vazhdimësi dhe në kontinuitet janë duke e vëzhguar dhe duke ruajtur kufirin, pra për gjatë kufirit, që mos të na përsërit një bojska e dytë. Pra, ju po thoni që nëse veç ka një tendencë për një sulm të mundshëm, Serbia e kujton datën e 24 shtatorit. Fakt, pra, duke pasur parasysh, forcat e rregullt ushtarake, çdo ndërhyrje, çdo shkelje e kufirit ndaj Aleancës Vere Atlantike, atëherë dihet pra që para ushtarake e terroriste nuk mund t'ju vinë në ndihem nga teritori sërbë. Prandaj, një devizje e tillë nga ona e presidentit Vučić nuk mendoj se është pozitive për to dhe nuk do të ndërmarë një hap të tillë për shkak se kostoja ndaj Serbisë do të ishte katastrofale. Ishë pjestari ushtrisë qlirimtare të Kosovës, Blerim Ramadani, është liruar nga parabërgimi në Maqedoninë e Veriut, por ai do të qëndrojë në Shkup deri më 16 gusht 2024, deri në përfundimin e procedurave juridike. Më 17 korrik, Blerim Ramadani është arrestuar në kufirin e Jazhincës nga policia e Maqedonisë së Veriut në bazë të një fletarresti të lëshuar nga Serbia. Arrestimi dhe paraburgimi i tij në Maqedoninë e Veriut ngjalli revolt të shoqatës veteranëve të UÇK-s, të cilët kanë protestuar në Shkup dhe Ferizaj duke kërkuar lirimin e menjëhershëm të tij. Presidenti Avjosa Osmani ka filluar konsultat me partitë politike për caktimin e datës së zgjedhjeve të përgjithshme.
ndonë se kryetari vetëvendosjes Albin Kurti nuk ishte i pranishëm në takimin e djeshëm tek presidentja me liderët e partive politike, në vetëvendosje thonë se data më e përshtatshme për mbajtjen e zgjedhjeve do të ishte 16 shkurti. Sipas deputetit të këtij subjekti politik, Driton Hyseni, në muajin shkurt do të ishin kushtet më të mira atmosferike për mbajtjen e zgjedhjeve. Bisedën e realizoi kolegu Burim Zariçi. Dallimin mes datave në një proces të rregullt zgjedhor sa do të mbahen zgjedhjet me 26 janar apo në datat të cilat janë ato të dielat e shkurtit në të cilat afatet ligjore parashohin të kemi proces zgjedhor qoftë me 2, 9 apo me 16 shkurt. Unë mendoj që nuk përbën një ndonjë dallim të madh sa të thon gatishmërisë së subjekteve politike, por në këtë rast edhe lëvizjes vetëvendosje për të qenë pjesë e procesit zgjedhor dhe për të jetë për të dhënë një dakordancë ai takon këtyre datave. Mirë po konsideroj që sa më afër të jemi afër pranverës, ne do të kemi kushtet atmosferike më të mira, ndoshta do të merret edhe kjo për bazë dhe data e fundit, le të themi, në atë periudhën kur parashëh ligji që të kemi proces zgjedhor, 16 shkurti do të jetë ndoshta data më optimale, duke marrë për bazë domethënë edhe atë historikun e kushteve atmosferike të cilat mbretërojnë Kosovë, pra për ta evituar këtë periudhën e janarit, por edhe duke tentuar që të evitojmë edhe periudhën e festave të fund vitit, mos të jemi të ngarkuar me fushatat zgjedhore, të ndoshta edhe të mos i lëmë rehat qytetarët ta festojnë vitin e ri dhe festat e tjera të fund vitit. Është vetëvendosje e gatshme, ka filluar përgatitjet, kalkulimet se me kënd do të shkojnë në koalicion, apo si e keni planifikuar para fushatën? Si që kemi theksuar vazhdimisht, lëvizja vetëvendosje është e gatshme për të marrë pjesë në zgjedhje, normalisht pa ndonjë preferencë koalicionesh, për arsye se mendojmë që me një mandat të plot qeverisës të cilin po realizojmë tani në vitin e fundit të mandatit që jemi, ne dalim të qartë, dalim ballhapur para qytetarëve për të gjitha rritjet, por edhe për të gjitha ato, le të themi, proceset e cilat kemi nevojë të përshpejtojmë dhe të dalim në një proces zgjedhor dhe të marrim pjesë në fushatë zgjedhore, po edhe në proces zgjedhor si subjekti vetëm politik, me qëllim që të arrim edhe njëherë një shumicë të konsoliduar parlamentare dhe rrjedhimisht edhe një qeverisje edhe një mandat të ri 4 vjeçar. Do ta ulë mbështetjen përçarja për përplasja e presidentes me kryeministrin, sepse u pa paranoj dje presidentja se ka dallime me kryeministrin edhe me zëvendësin e tij zonin Gërvalla. Do ta ulë përqindjen e vetëvendosjes në zgjedhjet e ardhshme nëse ka një përçarje të tillë, mos pajtime të tilla. Jo, nuk mendoj që do të kemi një ulje të përqindjes të cilën lëvizja vetëvendosje do ta ketë në zgjedhjet e ardhshme. Normalisht, secili institucion, secili bartës i përgjegjësive institucionale në këtë vend i ka kënd vështrimet e veta për proceset të ndryshme të cilat po kalon vendi. Mirë po mendoj që puna e qeverisë, puna e legislaturës së tetë të Kuvendit të Republikës Kosovës, në të cilin lëvizja vetëvendosja është shumicë parlamentare, tregon për rezultatet e qarta dhe për një përkushtim për sundimin e rendit dhe ligjit, por edhe për një ngritje të subjektivitetit ndërkombëtar të Republikës tonë. Unë mendoj që kjo do të vlerësohet nga ana e qytetarëve dhe këndvështrimet të cilat mund të kenë institucionet në mes veti, ndoshta edhe janë pjesë e demokracisë tonë, e le të themi edhe progresit tonë në këtë drejtim, dhe unë nuk mendoj që në asnjë rrethon të tillat këndvështrime mund të ndikojnë në një performancë të mirë në zgjedhjet e ardhshme të lëvizjes vetëvendosje. Sepse refuzimi presidentes që të pranoj në takim zotin Konjufca në mungesë të kryeministit Kurti, i cili u tha nga qeveria se është në takim me ambasadorët, u mor me kritika nga disa përfaqësues të vetëvendosjes, nga disa deputet. Të thotë, a është dashur që të pranohet Konjufca në takim me presidentin, apo si e sheni jo refuzimin, sepse presidenti tha nuk ishte takim tjetër përveç mes liderësh? Unë mendoj që ligji është i qartë në këtë drejtim, parashëh konsultimet të presidentes, në këtë rast presidencës së shtetit me subjektet politike. Dhe subjektet politike janë ato të cilat dhe mund të le të themi delegojnë përgjegjësitë e përfaqësimit në të tilla konsultime, të cilat kanë filluar dje. Dhe unë mendoj që po,
me patjetër zoti Konjufca do duhet ishte pjesë e takimit për arsye se thjesht është deleguar nga ana e lëvizjes vetëndosje për një të format të tillë të takimit, mirë po presidentja e ka shfrytzuar atë, le të themi, aranzhimin e takimit të cilin e ka projektuar vetë me liderët e partive politike. Ndoshta në nisje këtyre diskutimeve, konsultimeve, ajo e ka para pa një konsultim fillimisht me liderët e partive politike, sepse ju e dini që ka një periudhë 2 mujore në cilin presidentja mund ta shpenzoj në konsultimi me subjektet politike sa i takon datës së zgjedhjeve, dhe unë mendoj që në fazat më vonshme ne do të shohim qoftë me komunikimet që do të kemi zyrtare si lëvizje me presidencën apo edhe në konsultimet tjera të cilat do të vijojnë, ne do të kemi qëndrimet e tona sa i takon datës më të përshtatshme për zgjedhje, por njëkohësisht edhe për të dhënë atë gatishmërinë tonë për një proces tamam siç i ka hije vendit për një proces elektoral shumë përmbajtësor dhe i cili do të pasqyrojë ngritjen e nivelit të demokracisë në vendin tonë ashtu siç e duan edhe partnerët tanë. Opozita i ka quajtur përplasjet e fundit të presidentes Osmani me ministrin e jashtme Donika Gërvalla dhe kryeministrin Albin Kurti si të pritshme. Nën kryetarja PDK-s Mimoza Ahmetaj tha se kjo tregon që vetëvendosja dhe lista Guxo ishin në koalicion Tallavan. Që ka ndarje dalime të mëdha, tashmë e një kohë të gjatë shumë e dukshme, në qëndrime dhe nuk ka një lloj sinergjie në mes tyre, po as partnerëve të koalicionit, nuk do të asgjë më tepër se sa tallava qeverisje, tallava koalicion, dhe këtë gjë edhe po e konfirmojnë dhe kanë konfirmuar edhe me deklaratat e djeshme, me të vërtet është turp, me të vërtet, qytetari Kosovës nuk meriton të ketë zyrtar të lartë të këtij niveli. As qendrore, as lokale dhe as një zyrtari shtetror i cili është serioz në punën që e bën dhe në dedikimin që e ka ndaj punës dhe funksionit të vetë, nuk e meriton qytetari Kosovës të ofendohet deri në këtë pikë. Dje presidentja vendosi që të i takoj liderët e partive politike, aty mungoi kryeministri Albin Kurti, një iniciativë për caktimin e datës së zgjedhjeve. Për PDK-n, kur është e përshtatshme dhe mund të ketë një konsensus për caktimin e datës, sepse ende nuk ka caktim? Po i referohem edhe njëherë deklaratës së kryetarit Partisë Demokratike, zoti Krasniqi, i cili e konfirmoi edhe dje që data 26, domethënë data e parë më e afërta, është e përshtatshme për neve. Partia Demokratike e Kosovës është deklaruar tashmë ka një vit e më tepër që është interesuar që vendi të shkojë në zgjedhje. Prandaj për neve sa më herët aq më mirë dhe një gjë e tillë po konfirmohet që vendi tani më është në një kaos total dhe ka nevojë që t'i kthehet mandati votuesit i cili do ta përcaktojë se kush do duhet ta udhëheqë te vendi. Tash është përjashtuar mundësia për zgjedhje jashtëzakonshme sepse PDK-ja kishte një iniciativë të tillë. Absolutisht, ne jemi deklaruar, kemi pas dhe kemi tashmë kandidatin për kryeministër, tashmë e një kohë dhe e kemi konfirmuar edhe njerë që jemi të interesuar për zgjedhje, me qenë se tani s'ka më kohë për zgjedhje të parakoshme, po flasim për datat e mundshme si pas kushtetutës dhe sigurisht që data e parë ishte data 26, prandaj ne jemi pro kësaj date që sa më shpejt të shkojmë në zgjedhje. Me ftesë të kryeministrit Albin Kurti, sot u mbajtë mbledhja e Këshillit të Sigurisë së Kosovës, në të cilën u diskutua rreth situatës së sigurisë në vend, aktiviteteve të institucioneve anëtare të këtij mekanizmi dhe planifikimet për periudhën në vijim. Përveç tjerash, në takim u diskutuan edhe çështjet e përgjithshme të sigurisë publike dhe sfidat aktuale të ndërlidhura me zjarret dhe siguri në komunikacion. Institucionet Republikës së Kosovës në bashkërendim i kanë shtuar aktivitetet e tyre për të parandaluar, por edhe për të mbrojtur dhe për të mbajtur nën kontroll përhapjen e zjarreve si dhe masa tjera në shërbim të rritjes së sigurisë në komunikacion. Ato do t'i shtojnë përpjekjet e tyre edhe në kuadër të vendisimit të qytetarëve në parandalimin e përhapjes së zjarreve dhe sigurisë së shtuar në trafik, thuhet në kumtesën e qeverisë. Banka Qendrore e Kosovës bën të ditur se vlera investimeve direkte në vendin tonë deri në fund të muajit maj të këtij viti ka rritur në 321.22 milion euro.
ndërsa vlera investimeve direkte jashtë Kosovës për këtë periudhë ishte 84.14 milion euro. Si pas publikimit të fundit të BÇK-s, investime direkte në vendin tonë deri në fund të muajt maj të këti viti kanë arritur në 321.22 milion euro. Investime direkte në Kosovë deri në fund të maj 2024 ishin 321.22 milion euro që paraqesin një rritje prej 10% krahasuar me periudhën e njëjtë të vitit të kaluar, përderisa investime direkte jashtë Kosovës shënuan vlerën 84.4 milion euro. Asetet rezervë deri në fund të maj 2024 janë rritur për 99.3 milion euro, e cila përfaqëson rritjen për 52.70% krahasuar me periudhën e njëjtë të vitit para prak. Rritja e aseteve rezervë i ka kontribuar rritja e depozitave, të cilat gjatë periudhës janar-maj 2024 u rritën për 192.29 milion euro. Ndërsa, investimet në letra me vlerë gjatë kësaj periudhe u zvogluan për 92.98 milion euro për shkak të maturimit të disa prej letrave me vlerë, thuhet në raportin e BÇK-s. Po ashtu, BÇK njofton se llogaria e shërbimeve shënoi vlerën e 439.60 milion eurove, ndërsa dërgesat preliminare nga mërgata deri në muajin maj 2024 ishin 512.96 milion euro. BÇK vlerëson se remitencat janë kategoria kryesore në kuadër të të ardhurave dytësore, vlera e të cilave deri në maj të 2024 shënoi 512.96 milion euro, që paraqet rritje prej 95.56 milion euro ose 1.90% krahasuar me periudhën e njëjtë të vitit 2023. Ndërsa, si pas vlerësimeve preliminare, remitencat për muajnë qërshor 2024 ishin rreth 119.71 milion euro, duke arritur kështu vlerën për 6 mujorin e partë të vitit 2024 në 632.67 milion euro. Në publikim thuhet se bilanci i pagesave deri në fund të muajit maj 2024 u karakterizua me një deficit të llogarisë rrjedhëse në vlerë prej 556.39 milion euro, i cili tregon rritje prej 101.88 milion euro krahasuar me periudhën e njëjtë të vitit kaluar. Sipas BÇK-s, bilanci tregtar në mallra deri në fund të muajit maj 2024 shënoi rritje për 8.4%, që është më i lartë krahasuar me periudhën e njëjtë të vitit paraprak. Dogana e Kosovës në periudhën 1 janar 1 gusht të këtij viti ka mbledhur 1 miliard euro të hyra. Sipas doganës, kjo arritje përfaqëson një pikë të rëndësishme për institucionin dhe për ekonominë e vendit tonë, duke reflektuar përpjekjet e vazhdueshme për të përmirësuar proceset dhe për të rritur efikasitetin e shërbimeve tona. Vlen theksohet se që nga themelimi i doganës së deri tani, kjo është hera e parë që me datën 1 gusht arrihet kjo shumë. Ky rekord i ri është rezultat i një kombinimi faktorësh, duke përfshirë përmirësimin e procedurave doganore, implementimi i sistemeve të reja dhe teknologjive për të thjeshtuar dhe shpejtuar proceset doganore, ka luajtur një rol kyç në arritjen e këtij suksesi, thuhet në komunikat. Instituti Republikan Ndërkombëtar publikoi raportin për Kosovën për muajin maj 2024, në cilin tregohet se problemi më i rëndësishëm me cilin ballafaqohet vendi ynë është kostoja e jetesës si dhe papunësia. 33% e qytetarëve kanë thënë se problemi kryesor është kostoja e jetesës dhe çmimet e larta, për dallim prej 32% që e kanë renditur si problem të dytë. Në përgjithësi 65% kanë thënë se këto dy janë problemet kryesore, ndërsa papunësia është problemi i parë më i rëndësishëm për 44%, ndërkaq 13% e kanë konsideruar si problem të dytë dhe në përgjithësi me 57%. Ish-ministri i Financave Haki Shatri, duke komentuar raportin e Institutit Republikan Ndërkombëtar për Kosovën, tha se qeveria me politikat e saj po e zbraz Kosovën. Numri i grup mos 15-65 vjeç është faktori kryesor i zhvillimit ekonomik një veni. Në veçanti, të thotë nga jo grup mos ma e dobishme për zhvillim ekonomik, ma kontribut dhonë se është një fuqi punëtore që është e përgatitur me shkollë, me profesion, të thonë njërë kualitative për me kontribu në zhvillim.
por ajo që është vërejt të na dhe që ka qenë shqetsim i këtyne viteve të fundit është largimi i një moset modhe të popullësisë nga vendi. Është përmenë dykon shifra 200.000 dhe nuk ka pos dhonat sakta, por vlerësime kanë qenë, por që me rezultatet preliminore të regjistrimit popullësisë dole që është vërtet numër shqetsus i shtetasve tonë që e ndërgu nga Kosova në këtë periudhë. Njerëzit tash e kanë po që të paracitunit në organe, në institucionet të posaqme si të pa punë, nuk ju sjellë në i dobi, se nuk mund të realizojnë asë një lojtë trejte, asë nuk ju gjonë kosh punë edhe nëse evidentuat me vite si pa punë dhe e neglizhojnë, atë veprem nuk shkojnë më regjistru. Kjo është njëna. Tjetra është që njerëzit po shihet që janë largu. Dhe në bazë dhonave në këto 3-4 vite, dikun minimum 200.000 janë largu. Nuk janë largu plesë që po thojnë në shku të nipat për poshem vjetura vikendin dhe kalu, po janë largu pjesa ma vitale e popullësis, të rritë, të thonë mosha 20-45 vjeqë. Dhe kjo ka bo që numri të paracitorve për punë, si të pa punë, ka ra 90%. Normal që bjenë, ata janë punësu, për janë punësu dikon qytetet e jashtëme, jo këto. Dhe kjo është gjendja për cilën të thëtë e marë me rezervë si saktësi deri në publikimin e rezultateve finale definitive të regjistrimit të popullësisë. Por shpresoj drej që kur prezentohen edhe ato të thona, kemi me qenë edhe matë brëngusë. Edhe njohësi i ekonomisë Mustaf Kadria i thotë se raporti Institutit Republikan Ndërkombëtar që tregon se qytetarët po ballafaqohen me çmime të larta dhe papunësinë është vetëm një nga vlerësimet ndërkombëtare dhe vendose për gjendjen aktuale në Kosovë. Një parë raport në vitin në cilën pritet pra se vartëria dhe papunësia janë problemet kyçe në Kosovë, ndërsa në anën tjetër qeveria e Kosovës po vazhdon të lavdërohet se në qeverisin e tyre ka pasur një numër të madh të punësuarve. Si keni parë ju këto dy konstatime të vidupalta? Nëse që ka raport një konfirmim shtesë që për gjendjen aktuale të qytetarit në vend dhe në fakt për fat jo të mirë dhe një gjendje jo e mirë, sepse këto raporte të regojnë në mënyrën më të mirë që do të thotë qytetari ka probleme me punësim, qytetari ka probleme me kosht me jetës, sepse ndoshtë në moment sektur në ka mundësi që një rritur pagat, por kosht e jetës është aq e lartë, sepse inflacioni ka pas një kërcim jashtë zakonisht lartë, i cili e ndikohet për mes importet dhe për diri se a ki importin e lartë e ki këtë gjenë. Pra në këtë raport është normale ana subjektive, deklarimet të qeverisë, por ona faktike është diçka tjetër dhe në fakt kjo raport e tregon më së miri gjendjen aktuale të qytetarit në vend. Në këtë raport është përmendur edhe migrimi i qytetarëve si një problem kish në Kosovë. Realisht sa po reflektohet migrimi i qytetarëve edhe tek fuqia punëtore në Kosovë? Po këto tre faktorë, do thotë papunësia e lartë, do thotë kosto jetës, janë faktorë në cilë dikojnë në migrimin e qytetarëve. Dhe këto janë, do thotë, migrimi është treguesi tani numër një që në fakt ja të regon mësë mirë i pasyren e të qeverisurit në vend të qeveris aktuale. Pra është diçka që në atë moment ku nuk ki knatësi dhe rritet pa knatësia, në fakt qytetari ka ga dëshmëri të largimin nga vendi dhe për fat jo të mirë, jo që ka pasërënje, po në vazhdimësi edhe tani në këtë qeveris e vetëm që është rritur nga dëshmëria qytetari për të larguar nga vendi. E përmendëm pra pafunësin, vartërinë dhe migrimin, po sa po ndikojnë këto në ekonominë e vendit? Në ekonominë e vendit pa dyshim ndikojnë sparin në konsum, sepse bizneset duhet të kenë konsumatorë që të bëjnë aktivitetin e vetë, sidomos gastronomia, po ashtu njëherë të në fuqi punëtore, sepse nuk ka fuqi punëtore, sepse po largohen nga vendi, po ashtu është një problem social që shkollat në gjitha nivellet në vend kanë problem, do të si nivell të fillor, do të mesme dhe të fakultetet, kanë problem me nëzënës dhe me studentës, sepse ta ne tutu një kimo migrën vetëm me fuqia punëtore, por largohet me gjithë familje. Dhe kjo është problem shqetësus i cili duhet jetë një alan për qeverinë aktuale.
Zyra Kombëtare e Auditimit ka prezantuar rezultatet e tri auditimeve, vlerësimin e procedurave të shitjes direkte të aseteve nën menaxhimin e Agjencisë Kosovare të Privatizimit për periudhën 2019-2021, dhënien në shfrytëzim të pronave komunale dhe monitorimin e tyre në komunën e Ferizajt, si dhe prokurimin dhe menaxhimin e kontratave në Ministrinë e Shëndetësisë për vitin 2023. Auditoria e përgjithshme e zyrës kombëtare të auditimit, Vlora Spanca, derisa shpalos rezultatet, tha se auditimi ka nxjerrë në pas se gjatë përmbylljes së shitjeve direkte të aseteve, Agjencia Kosovare e Privatizimit nuk ishte treguar efikase pasi që trajtimi i kërkesave për blerje nuk ishte bërë në kohë optimale. Auditimi ka nxjerrë në pa se nga 118 shitje direkte të audituara, tek 90 prej tyre, kishte ndërtime pa leje në ndërmarrjeve shoqërore, përkatëse ose nga AKP-ja. Nga 90 mostrat e identifikuara me ndërtime pa leje, në 76 raste, ndërmarrja shoqërore apo AKP-ja nuk ka ndërmarrë masa për të parandaluar ndërtimet pa leje. Ndërkaq në auditimin, dhënja në shfrytëzim e pronave komunale dhe monitorimi i tyre në komunën e Ferizajt nga 1 janari viti 2022 deri më 30 shtator 2023, Spanca tha se rezultatet tregojnë që komuna e Ferizajt nuk ka arritur të ruaj dhe të rrisë vlerën e pronave të dhëna me qera dhe se rreth 66% e mostrave të testuara kanë rezultuar me parregullsi. Rreth 66% e mostrave të testuara kanë rezultuar me parregullsi. Në dy raste, komuna kishte nënshkruar marrëveshje për dhënje në shfrytëzim të pronave pa aprovim paraprak nga kuvendi komunal dhe pa zhvilluar procedurat të konkurimit, si që kërkohet me ligjin për dhënje në shfrytëzim të pronës së paluajtshme të komunës. Përveç këtyre, Spanca prezantoi edhe rezultatet e auditimit, prokurimi dhe menaxhimi i kontratave në Ministrinë e Shëndetësisë për vitin 2023, për çka tha se kjo ministri nuk ka arritur të kontraktojë një numër të rëndësishëm të prokurimeve të planifikuara. Një numër për 35 procedurave që kishin të bënin kryesisht me furnizime me pajisje mjekësore dhe barna në vlerë mbi 4.5 milion euro ishin anulluar nga vetë ministria. Qendra Kombëtare Transfuzionit të Gjakut kishte planifikuar dy kontrata të mëdha, furnizim si furnizim me mikrokartela dhe serume për grupet të Gjakut në vlerë për 690.000 euro dhe furnizim me qese të Gjakut me vlerë për 990.000 euro për të cilat nuk ishte publikuar njoftimin paraprak. Më 31 gusht të këtij viti do të publikohen tri raporte të auditimit për performancë duke përfshirë Prishtina Parkingun, pronat e Institutit Bujqësor dhe listën e pritjes së pacientëve. Shqipëria po përballet prej ditësh me zjarret që kanë djegur sipërfaqe të tëra. Autoritetet në Shqipëri thonë se aktive ende mbeten 6 zjarre në disa zonat vendit. Ministria e Brendshme ka bërë të ditur se ka arrestuar në disa raste edhe persona që kanë vënë zjarre. Të paktën 33 zjarre nga 39 vatrat raportuara në gjithë Shqipërinë janë shuar, bënë të ditur autoritetet në Shqipëri. Të dhënat e Qendrës Kombëtare Operacionale të Emergjencave Civile flasin për 6 zjarre aktive aktualisht në zonat e ndryshme të vendit, përfshirë Tiranën, Elbasanin, Maliqin. Në ditën e gjashtë, situata është vënë në kontroll në pyjetë e Bodes, ku janë angazhuar forcat e shërbimit zjarfikës të Maliqit e Qarkut të Korçës, por prej dy ditësh janë duke punuar për izolimin e flakëve dhe forcat të ushtrisë. Zgjarët vazhduan të digjen të mërkurën duke ju afruar banesave në fshatin Jugor të Mashkullores, por edhe duke shkaktuar dëme. Qindra zjarfikës ushtarak dhe vullnetar shqiptar arritën të vënë në kontroll një zjarr të madh në qytetin bregdetar të Shëngjinit, pasi ai dëmtoi një çati dhe dy lokale plazhi, duke i bërë vizitorët të iknin me panik. Një helikopter i ushtrisë shqiptare dhe dy avion italian, pjesë e mekanizmit të mbrojtjes civile të Bashkimit Evropian, ndihmuan për të shpëtuar qytetin e plazhit nga flakët. Ministria e Mbrojtjes tha se vatrat nuk paraqesin rrezik për zonat të banuara. Në operacionet e fundit për shuarjen e vatrave morën pjesë rreth 1400 forca operacionale me 75 mjete. Flakët janë përhapur me shpejtësi në fir, duke alarmuar banorët e zonës, shtëpitë të cilëve ndodhen pranë. Ndërkohë, zjarri nuk ka kursyer as tanket e mbetura prej vitesh aty. Zjarri rrezikoi varrezat publike për u ndaluar nga banorët e zjarfikës, ndonse favorizohet nga errëra të forta. Për shkak të errës së fortë, flakët po avancojnë në ullishtat e fshatit Plyk.
Terreni malore bën të vështirë ndërhyrjen e zjarfikësve. Autoritetet u bëjnë thirrje qytetarëve të raportojnë në kohë në numrat e emergjencave për çdo problematik. Nga sporti, gjudistja kosovare Loriana Kuka ka humbur në rrethin e dytë të garës në lojrat olimpike Parisi 2024, pasi humb poshtë nga kundërshtarja e saj ukrainase. Kuka humb poshtë në kategorinë deri në 78 kg më sot në kryeqytetin francez. Ajo ishte në kërkim të medaljes së parë olimpike në paraqitjen e saj të dytë në lojra pas debutimit në Tokyo 2020. Me këtë paraqitje, Loriana Kuka i jep fund edhe karrierës si gjudiste. Ajo gjatë karrierës së saj ka fituar disa medalje përfshirë edhe atë të artë në lojrat mesdhetare të vitit 2022. Presidenti Komitetit Olimpik të Kosovës i ka konsideruar si sukses të jashtëzakonshëm dy medalje të fituara deri më tani nga gjudistet në lojrat olimpike që po zhvillohen në Paris. Distria Krasniqi ka fituar medaljen e argjend, kurse Laura Fazliu atë të bronzt, gjë për të cilën Krasniqi thot se është rezultat i një punët palodhshme gjatë 4 viteve për këtë olimpiadë. Është një gjarje shumë e madhe, lojrat olimpike dhe emocionet në këtë gjarje janë të pashmangshme. E sidomos atëherë, kur i sheh sportistët tanë duke performuar në mënyrë më të mirë të mundshme dhe duke na sjellë suksese dhe medalje nga këto gara. Kjo është edhe një e mirë që puna e palodhshme, katërvjeçare e sportistëve tanë, trenerëve tanë dhe Komitetit Olimpik Kosovës shpërblet në këtë mënyrë me medalje. Kjo ishte edhe qëllimi jonë që të marrë medalje të kthejmë medalje. Jam shumë i kënaqur me paraqitjen e sportistëve tanë në lojrat olimpike Paris 2024, mirë po edhe më i kënaqur me rezultatet e arritura deri më tani. Si që dini, Kosova tashmë i ka 2 medalje, një të argjend nga Distria Krasniqi dhe një të bronzt nga Laura Fazliu, të dyat nga sporti i judos. Ne si Komitet Olimpik e shfrytëzojmë rastin që të kemi takime të ndryshme me krerë të komiteteve olimpike botërore. Mirë po jo vetëm në këtë ngjarje, mirë po ne si Komitet Olimpik në çdo event ku marrim pjesë e shfrytëzojmë rastin që të kemi takime të ndryshme me përfaqësues të komiteteve olimpike të gjithë botës. Kjo është një arsye për shkak lobimit të mirë që kemi bërë, kemi arritur edhe të marrim lojrat mesdhetare Prishtina 2030. Kosova shihet me një sy të veçantë sa i përket sportit, sepse Kosova dihet që është një prej shteteve më të reja të pranuara në Komitetin Olimpik Ndërkombëtar, qysh në vitin 2014, dhe qysh prej atëherë Kosova ka bërë një paraqitje jashtëzakonisht të mirë, duke fituar në çdo olimpiadë medalje. Duke filluar prej Madina Kelmendit në Rio, mandej në Tokyo 2020 me Distrin dhe Norën, dhe tashmë me Distrin prap dhe me Laura Fazliun, edhe gjithsej Kosova ka rritur të ketë 5 medalje olimpike që shumë shtete ja kanë lakmi. Këto ishin gjitha materialet të përgatitura për magazinin informative 21 drejt për drejt. Ju falenderojmë për vëmendjen dhe miru pafshim.